Argumentet e mbrojtësve të të akuzuarve në rastin e 53 milionshit u dëgjua në gjykatën e apelit të hënën. Avokatët e të akuzuarve, si dhe vetja akuzuari Esed Berisha, i paraqitën ankesat e tyre mbi të gjitha bazat ligjore, derisa argumentuan mungesën e lidhjes mes veprimeve të akuzuarve e kryerjes së veprës penale. Ata po ashtu ankuan për shkelje procedurale e konstatim të gabuar të gjendjes faktike nga shkalla e parë. Për arsye të tilla, ata kërkuan lirimin e të pandehurve nga akuzat. Nuk është administru asnjë provë, asnjë provë vetme që do të bënte një lidhje kauzale në mes të veprimeve të palekave dhe interesave të tij nga përfitimi i personit të drejtë. A o administru një provë që ato mjetë e nda mes Bektilit dhe palekat? Jo. A është administru ndë një provë që paleka i pastaj ka punësu një afer të ti në kompanin Bektil? Jo. Në shmitharit fojnë që nuk mërët me pas kontrat, ose vazhdim kontratës pa përcaktu kost. Kur që shmë me përcaktu kost në ta? Kur ka organ matë nalë që këta, cilë të përcaktu edhe qëmimin, edhe vlerën, edhe zdo gjatë. Këtë që ka bërë, me di, shafi ka qenë me vazhdu kontratën, sepse kanë vetë kanë gjithë punë. Ska mund të ndryshe që është me vazhdu, pa u vazhdu kontratën, ska mund që me vazhdu punë. Në gjykata konstatëm se raporti kompanisë me qësë Hill International pra është pranuar nga punë, dhe a i njëtë është pëshejrë do tëtë në bashkëqyrëve me Zotin Paldekat dhe antarët të Komitetit Drejtues. Mas që provë të vetëme nuk është dëshmuar në shëtim gjithësor se a i raport është dorëzuar pra për mes arkivit në Ministritë në Infrastrukturë. Qëfar kalkulimi ke bërë? Për të nuk ka bërë asë një kalkulim. E gjithë zëne ekspertizën nuk ka asë një kalkulim. Ekspertë financiarë është më rabo matematik, më rabo kalkulim. Sa pas ka dorëshmi jam, s'ka asë një kalkulim. Thotë sa ka thonë Hillë. Po nëse sa ka thonë Hillë, edhe të dëgjojmë Hillën. Hillë më thotë s'ka pas e tërë. Në këtë rast, gjykata themelore në Prishtinë me akt gjykimin e marsit të këtij viti dënoi për keqpërdorim të detyrës zyrtare ish-ministrin e infrastrukturës Palekaj me 3 vjet e 8 muaj burgim dhe me 3 vjet e 6 muaj ndalim ushtrim funksioni në administratën shtetërore. E me ndalim ushtrimit të funksionit për periudhat të ndryshme si dhe me burgim, themelorja dënoi edhe ish sekretarin e ministrisë Nebi Shatri me 1 vit e 8 muaj burgim, drejtorin e prokurimit Besim Tahiri me 1 vit e 8 muaj burgim, ndërsa ish këshilltarin e Lekajt Esed Berisha e dënoi me 3 vjet e 3 muaj burgim. Në përmbledhjen e gjyqtarit referues Burim Ademi u bë ditur se prokuroria ka kërkuar që të pandehurve t'ju ashpërsohet dënimi. Kjo me që si pas prokurorisë e apelit, trupi gjykuesi themelores ju ka dhënë peshë të tepruar elementeve shfaqësuese. Si pas akt gjykimit të themelores të pandehurit i kanë bërë presion Avdi Kamerollit në mënyrë që ajo të mos e marë parasysh opinionin e Hill International që pati vlerësuar se Bektelinkas duhet i pagueshin 17 milion euro e jo 53 milion.